Parlamenti ka hequr pengesën ligjore duke i dhënë mundësi autoritetit të dosjeve të hetoj dosjen e ish spionit të sigurimit të shtetit me inicialet IM, për të cilën dyshohet se është ish presidenti Ilir Meta. Me 94 vota pro dhe një abstenim, kuvendi shfuqizoi certifikatat e pastërtisë së figurës të dhëna nga komisionet Bezhani dhe Mezini, teksa u pranua dhe kërkesa e Partisë Demokratike të Alibeajt për aksesin e plot në dosjet e ish sigurimit. Të marrim një përgjigje lehtësuese dhe jo akoma më rënduese dhe larg qoftë të mësojmë që shtetasin IM e pas kemi pas 30 vjet, jo vërdal, po 30 vjet mere e ngjite ku ka pas vënd në gjithë piramidën shtetërore ulat. Po ti e thua që e ke për atë që the, IM-n. Ta pendosjet për IM-n, ta pendosjet për EAN, ta pendosjet për ERN dhe për gjithë tjetër. Ky është qëndrimi moral. Nuk e pse bën pis. Pavarësisht dekurcis, debati nuk mungoi. Deputeti demokrat Oert Bylikbashi deklaroi se pas hapjes së dosjeve fshihet marrëveshja për ndryshimet ligjore në reformën e drejtësisë, teksa i kërkoi kryeministrit të votojë ligji për lustracionin të paraqitur nga grupi i rithemelimit. I menjëherëshëm ishte reagimi kreu të qeverisë që nuk ka kushtyer ironin, teksa nënvizoi se nuk e voton lustracionin. Gjermania vazhdon sot e kësaj dite dënon dhe 90 vjeçar për krime kundër njerëzimit. Oert, kë do kapësh? Kë do kapësh? Ty të ka kap një 90 vjeçares, s'po të lëshon. Çfarë 90 vjeçares do kapësh ti? Unë tesin e parë e kam bërë kur kam nxjerr bashkë me Ardian Klosin, ka sem të rveshinë nga shpia, i pari i burgosur politik i regjimit komunist që u shfaqë në publik, se deri në atë moment ishin vetëm hije. Pas miratimit në seancë të ndryshimeve ligjore të paraqitura nga Partia Socialiste dhe Partia Demokratike Alibeaj, në kuvendja në shurtim dhe dy nismat të tira që lidhen me dosjet e ish sistemit komunist të propozuara nga dy grupimet e Selis Blu.